Përshëndetje të gjithëve, është data 3 janar 2020, jemi në Bupq. Në këto momente sapo kemi përfunduar përgatitjen e pakove për qytetarët e prekur nga tërmeti në Fushkruj. Do nisemi direkt për Fushkruj. Jam me Edisonin, me Kostandinin, jam dhe me Afrimin. Kemi bërë gati 2 pako, një pako që jam këtu me detergjenta, që janë për larjen e rrobave, kemi feri për larjen e enëve, aqe, shampo për gra dhe për burra dhe sapuj. Dhe pjesa tjetër është pako ushqimore, sigurisht me gjërat e nevojshme, miell, oriz, sheqer, vaj, krip, kemi edhe disa makarona, kemi edhe disa croissant. Kështu që në këto momente do t'i marrim këto pako, do t'i hypim makinë, tek makina qendrës tonë pra, që është e Kostandinit të rast, dhe do nisemi drejt Fushkrujës për t'i shpërndarë. Kështu që mund na shoqërosh dhe kësaj marrim. Vazhdojmë shumë. Marrëm me pjesën e detergjentëve, vazhdojmë me ushqimin, vazhdojmë me disa. Fokusohet dhe flamurin më të bukur në botë. Të qëndra të vetarën. Edhe... Zotin antipos të shqiptarëve, tjetë një ditë sa më imbar për gjithë shqiptarët, edhe pa fatkeqësi natyrore, vetëm me prosperitet. Qendra vullnetare në Bupq, data 3 janar. Vazhdojmë me ushqimet. Edhe Fushkruja ka pasur familje të problematike nga tërmeti. Edhe Fushkruja ka pasur probleme nga tërmetin, ka ndarur disa pallate të pabanueshme, por edhe disa shtëpia private. Fushkruj, Luz, Zall, Arameras, edhe disa vende tjera. Qeset e fundit, pra makina është gati kota, ne jemi për njësit dhe një, që që ju përshëndesim gjithve, vazhdojmë me ndimat edhe, do ja u bëjmë ditur kur t'i shpërndajmë e të qytetarë.